shkruan Kim Mehmeti. Albinizimi simbolizon një frym, një vendosmëri për ta çliruar Kosovën nga zhvatësit e saj dhe mbi të gjitha, albinizimi shpërfaq shpresën rinore se Kosova mund të jetë ardhmja e tyre, se ajo duhet mbetet atë që ishte shekuit me radhë, djepja detarizmit dhe patriotizmit shqiptar. Si i tillë, albinizimi prej moti është derdhur në gjithë hapësirat shqiptare dhe ka dimension gjithë shqiptar. Pra është frymë e shpresës dhe besimit që edhe ne shqiptarët mund të ndërtojmë shtete që nuk do kenë shenjë ose hajdutërin dhe keqëqeverisjen, frymë që prej moti ka përfshirë shqiptarët e Maqedonisë edhe ata të Shqipërisë. Dhe kjo frymë është e rëndësishme sepse e mban gjallë den për një komb, një gjuhë, një shtet, për një Shqipëri që do i përfshijë në vetvete gjithë tokat ende të pagrabitura shqiptare, si dhe gjithë shqiptarët që ende besojnë e shpresojnë se mund kujdesen dhe ta mbrojnë veten. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.